Thatësirat, valët e nxehtësisë, pyjet në plagë, përmbysjet e vërshimet, të gjitha u bën sërish kryetituj të medjeve botërore. Në Evropë, kjo verë ishte më e nxehta që kur temperaturat kanë fillu të maten në vitin 1880 apo në 143 vitet e fundit. Disa lumenj të rëndësishëm u thanë dhe ishin në nivele më të ulta në 500 vitet e fundit. Temperatura rekorde u shënua në gjitha kontinentet e 1/3 e Pakistanit u fundos. Tash, më shumë se kur, syt janë kthyer ka kriza klimatike, që është prej shkaktarëve kryesor të intensitetit të këtyre ngjarjeve këtë vit. Në këtë seri videosh, Kosova 2.0 shpjegon aspektet kyçe të krizës klimatike. T'ja nisim prej fillimit. Ndryshimi klimatik i referohet ndryshimit të temperaturës në sipërfaqen e tokës dhe të gjitha ndryshimeve që vijnë me të. Këto ndryshime nuk e prekin vetëm një pjesë të ekosistemit, por kanë efekt zinxhiror në secilën pjesë. Për shembull, kur rritet temperatura në sipërfaqe të tokës, akullnajat shkrihen dhe nivelet e detit rriten. Kur këto ndodhin, shpeshtohen ngjarjet ekstreme si valet e të nxehtit dhe rreshjet, që shkaktojnë vërshime. Ndryshimi klimatik mund të jetë proces i natyrshëm ku niveli temperaturave, shirave, erërave dhe elementeve të tjera ndryshon përgjatë dekadave apo më gjatë. Përderisa gjatë miliona vitesh, klima ka ndryshuar dhe ka qenë her më ftohtë, her më nxehtë se sa sot, ndryshimi klimatik me ngrohjen e vazhdueshme të tokës, në për cilin po kalon bota sot, ndryshon në një element kyç. Tashmë, ndryshimi klimatik nuk është i natyrshëm, por është përshpejtuar nga aktiviteti njerëzor përmes lëshimit të gazrave serë në atmosferë, apo duke i rritur efektin e serës. Por, si funksionon sera? Me siguri ju ka ra të shihni serë kur rritën bimët. Brenda atyre është gjithnjë shumë më ngrohtë. Muret prej gjami apo plastike e absorbojnë nxehtësinë e diellit gjatë ditës, dhe kur temperaturat jashtë bien, për shembull natën, sera e ruan temperaturën më të lartë. Ngjashëm, gazra të ndryshëm që lirohen natyrshëm në atmosferë si dioksid karboni, metani, oksid azoti dhe gazra tjerë e krijojnë efektin serë në atmosferë. E kjo serë shërben si një lloj batanie që e mbështjell tokën, e absorbon dhe ngujon nxehtësinë e diellit, duke bërë tokën vend të rehatshëm për të jetuar. Nxehtësinë e tepërt ndërkaq, kjo batanie e kthen tutje në hapësirë. E pa këtë batanie, temperatura në sipërfaqe të tokës do të ishin rreth 33 gradë Celsius më të ulta dhe shumë forma të jetës do të ngrinin. Gazrat serë kalojnë nëpër një cikël natyror duke bashkëvepruar me atmosferën, oqeanet dhe pyjet. Atëherë, ku është problemi? Që prej revolucionit industrial gjatë fundit të shekullit të 18 dhe fillimit të shekullit të 19, aktivitetet njerëzore kanë liruar masa të mëdha të gazrave serë në atmosferë, duke krijuar kështu një batanie të dytë. Në mes viteve 1970 dhe 2004, emetimet e gazrave serë janë rritur për 70%, emetimet e dioksid karbonit janë rritur për 80%. Sot, ka më shumë dioksid karbon në atmosferë se sa që ka pasur gjatë krejt 650.000 vite. Tani, dioksid karboni është një prej atyre gazrave që rrin në atmosferë për një kohë ekstremisht gjatë, prej dekada në shekuj. Andaj, sot, kjo batanie e dytë ngujon më shumë nxehtësi të diellit, duke mos lejuar që nxehtësia e tepërt të kthehet në hapësirë, e kështu duke bërë që të rritet shpejt temperatura në sipërfaqe të tokës, përfshirë temperaturën e ujrave, të cilët absorbojnë nxehtësinë e ngujuar. Krejt kjo tashmë njihet si ngrohja globale. Si rezultat, cikli natyror i ndërveprimit mes tokës dhe atmosferës është ndërprerë. Sot lirohen më shumë gazra në atmosferë se sa që mund të filtrohen nga oqeanet dhe pyjet. Që prej vitit 1981, temperaturat mesatare globale janë rrit për 0.18 gradë për çdo dekadë. Sot,
toka është 1.2 gradë më e nxehtë në krahasim me epokën para-industriale. Andaj, synimi është që toka të mos ngrohet më shumë se 1.5 gradë, çka ekspertët thonë se do të ishte fatale për njerëzimin. Rritja e temperaturave mesatare globale nuk do të thotë se në çdo vend të botës temperaturat janë më të larta. Ndonse ato ndryshojnë prej një vendi në tjetrin, ekosistemi ynë është i ndërlidhur në atë mënyrë sa një ndryshim në një vend të largët ndikon në vendin tjetër. Andaj, ndonse e gjithë bota po e ndihen efektin e krizës klimatike, disa vende po rrezikohen më shumë se tjerat. Por, qysh erdhëm deri këtu? Në episodin e 2 të kësaj serie, do të flasim se si revolucioni industrial dhe mënyra jone jetesës shkaktuan krizën e sotme klimatike dhe vun planetin Tokë në rrezik.